아니 아니 지금 좋아 좋아 어떻게 아직 별로 된 텐데. Un emoción, ¿eh? Le toqué un jazz, le toqué más de 20 días que no cayeron tímidos en Suecia. Pues saber bien que odí, un camso me emociona, un beso, ¿eh? Voy a estar en jazz otro día. Y uno y mirse a alguien, te chisbe. No te fes, te ve chant, por familia, tú hay de tanat. Se pse de ne que mi pies, no da surin, etyre, no ritien etyre, në gjithçka ata përfaqësojnë. Në këtë ditë kaq të bukur, unë nuk gjem, i harova fjalët që kisha përgatitur, por dua të bëj tre falënderime. Të gjithë ato nuk kanë radhë. Janë të gjitha në një radhë, po goja s'mi thot dot të gjitha njerëz. Atëherë do zgjedh falënderimin e parë për fëmijët, e mrekullueshëm, që keni ju dhe ne bashkë. Falënderimin e dytë e kam për ju prindër, që na kemi për mirë kuptimin tuaj, për mbështetjen tuaj, për gjithë shka për, që kemi bashkunuar bashkë. Përshëndetje, mësuese, prindër dhe fëmijë, sot është 1 qershori, dita ndërkombëtare e fëmijëve, është dita ku fëmijët ngrihen për të vërtetat e tyre. Në këtë ditë fëmijët bëhen qendra e botës. Ne jemi fivizat e jetës që hapim asaj kuptim. Gagazim. Ku jam unë, ka muzikë, ku je ti, ka ngjyra. Ku jemi ne, ka jetë, paqe e lumturim. Një qiell në kokën tonë, plot me ngjyra. E të shkopar me shkuar, shokën e shoqe, më kërë si muar. Më sot karaoke. Arditi,
Dhe Matiasi. A ime se është festajon, me shoke, me shoqe, lozin dhe këndojnë, me pritër e mësuese një qershori festojnë. Bravo! Një qershori vit për vit, është të rese, është të drit, është dita më e bukur, me më e qatë më e lumtur. Bravo! Zdo di në kopë shkoj, me bashkë lajnë tim, si ti zoj se vegjel, me bashkë në fluturim, ti e drita ime, ti e syri im, kështu më sot mami, edhe babi gjithë gëzim. Që zëmë në time, këzim lumë të ri. Të bukur për fesot të kam vesh, a nuk në gjaj dhe ju si flutë që në dojë qesh, a nuk në gjaj si zikzok në te kur hithën dhe valzoj, po që do t'i te që do si sot umë të gëzoj. I në që një në gjojtve, i lurën për vel, i lëllet të derit, dhe di sot gëcej. Bravo! E dini kush do fesot në kopë është? Dovi një baba gjysh. Gjyshi në kopshtin e artani të Matiasit mësak. Hajt! Një si për gjyshi një kërkes. Një qeshori po afrot, të presi në kopshtin ton. A dovi shti baba gjysh? Zjodhi baba gjyshi plak, dy buqeta me zabak, dy buqeta por të barba, ka të libra me prava. E pas ta i tha Artani. Qom në kopshtin e Artani. Janë në kopësht për sa urë në mrekulli qiri pasir. Gjithë fërmi e tre se qatë, si buqetën me zamba, edhin valë e reciton. Një qershori, ose sot! Baba Gjyshi? Baba Gjyshi sa e banë, për si zjoj që ju blodhën pranë.
tani, s'kishte kopje si tani. A më pranoni dhe mua të vinë në kopshtin tuaj, ka gëzim e qëfar gëzim. Tani, sjetër nga fillim. E a gjysh, e a fam, po që s'ke grikse si të barë. A, për grikse, unë e let, isën plakës të ma qepë. Ku do fleshi, thot landi, e masën zë krevati, po ku të lozi me top, që o gjysh nuk vrapon dot. Jam për tjerë, do rrinë në bët, e që për tjerë, që do jemu të prezgolla me bastun. Lasi gazja, fole që se bësa ka, skuan plodi ore ca, pasta e struan tavulina, plot për plot me gjithë të mirat, e mbëlsira re bërek, gjysin e bajtë për drek. Bravo! Daisy dhe Sofia, të shoqëruara nga Trimi Mateo. Je qeshorim, jeni qeshur, ditën tonë dhe vesej më osa puku, jemi veshur këtëri të këtoj dhe recitoj. Bravo! Je qeshor, o një qeshor, kushti për juve kuror, kushti për ti për mbushet, me urimin sa një det, unë atë e ati Sofin, Dhe qitë fëmite shqipëris! Bravo! Në këshori, sa i lundru një, ona rritë dhe në vitë, ka vitë, ka gati, për ka kaspala! Bravo! Mera la bukuri, jetë të shapin, më shumë jetë, më shumë kuptim, më shumë lumëturi. Fëmijët ka një botë me vete, o aspeqe si në përallo, me qdo në gjyë qëllë në një stinë, thurin e ndre si berë i rallo. Pa që e mirë si përhube në qdo në gjyë që duan, me zemrën sa djeli plot në grotësit. I flasin kukullës, arushis, atoskopit, libit, një mikrofoni, i përkëdheli në japi frume e shpit, e metal dhe ton, me librin bëhen miqë të mirë i argëton, e bukura i të reqë, leta më stojmë të duan këtë sesar, me qdo vargë, me qdo rjesh. Fëmijët janë qënë një, më e bukur, din të falin vetën dashuri, më shumë kujdes për ta anjerës, më si ushqeni me urejtje me zilin. Fjela e vresh dhe në heshtje i vret, gjua e urejtjes, shpirti u ashëndon, lërini të rriten me sëndrash,
më pa qesore të bëhet bota jonë. Bravo! Samueli dhe Joana. E gëzuar zemra ime, sot o shok, për mëre, një qeshori festa jonë, erdi për sëri tekne, pise ere një qeshori, plot me kaze lumë të ri, lullë zonë atyra sot, qeshi lumë të shdo fëmi. Bravo! Kalendari ka festa plotë, po vetëm njëra më pëlqen, ajo është festa e familjeve, që edhe djallë shumë shkëlqen, këto dica shumë për pres, zhëm herët në mëngjes, vishem bukure dhe shkojë, i qeshorin da festojnë. Bravo! Janë a erë një qeshor, që më gëzo krarol, që li lule plotare, mi të sve lule e mine. Do vini të mini nga një lule e për të dhe të kërceni? Qëfar kanë mësuar gjatë gjithë vitit, të gjithë programin e kofshit me tematika. Ta një prindër të dashur, neve dhe njëherë, për kemi bërë në kopës dhe themi gjatë e gjërë, ju e dini vetë, se e keni parë, nëso sa ju a ka hedhur, do dinë të celular. Po shpejt e shpejt tani, ne do i kujtojmë me ato pakë vargje që kur mos një arrojmë. Do të regoj me kënajsi, gjitha ato që kemi mësua, na filimi dhe tani për ju prindin për të gëzua. Do të anisi na filimi, kur të reguam për pushimet, kur u përqafua me shokët, zime për qafime. Bravo! Të reguam kur kemi lindur, në fshata po qytet, për shqipërin ton të bukur, për saranur pribek det. Palu me nare e fusha, o që janë e kontimente, u dhe ti me në apsira ndër yre dhe planete. Mësuam pastinat e vitit, për matin shumë dhe erë, si për e dita dhe nata, si dalë bukryt, yber, mësuam për shpende të kafshu, si ta e grajë të buta, për puno që bëjmë nga sirve, për perime e për fruta. Bravo! Jemi bërë të edukuar, qatë të keqe i thamin dalë, fjallë të bukra përdorim të lutë,
për pastër ti e i gjen, ne çdo ditë mësojmë ti si të mbajmë çdo gjë të pastër, trupin e ra se mundje ta mbrojmë. Sa shumë të regjime për alla, mësusja me ka të reguar, sa shumë të zë e vjërqa, plotëshirë kemi mësuar. Mësuam të gjitha shkëtonjat, të shkruen dhe të lezën, me roke me fjallë, fjallim mund të formojnë. Bravo. A e dini që kemi bërë edhe në matematikë, numra forma barazime, mësuam nga pak çdo ditë. Si me tri e bashkësi, me po aqë, më shumë më pak. Dhe me trupa gjometrik, nuk u mërzitë më as pak. Sa su kemi vizatuar, dërësur edhe pikturuar. Me gjitje dhe me pjastegje, me dosur kemi punuar. Edhe këngë shumë të bukra, edhe jorla muzikore, edhe valë të gjibas, kemi hevur dorë për dore. Bravo. Osa shumë kemi lotruar në obor dhe në klas, ursi me gjimnastikore kemi bërë të gjithë bashkë. Kështu plot aktivitete si kur ishim vënë në garë, këtë vit kopshtina ka bërë gati për në klas të parë. Për 3 vjet në kopësh, me mësë se të prano, urite dhe mësova, da i lumtura në shtatë në shkollë. Unë do të shkoj, mamin dhe mësë dhe shumë do të gëzoj. Do të përshëndesim ato që kujdesen çdo ditë për neve. Cilat? Mamat, me një këngë për mamin. Po ti mami rije qenë,
se unë rrugën e tijet, unë kumë pas në për livat, pa shiko jam për i madhë. Bravo! Let me finish my vacation.
Kam të drejtë kem një emër, kam të drejtë jemi lirë, të luaj të visëm të shkorojnë e të gjithë të mësire mirë, këtojnë shumë e shumë të tjera, të drejta që në atrakojnë, e mësusë në kopës që do ditë të i mësojnë. Bravo! Jam i bukur si kom, jam i merë që të gjom, jam i mirë besom, jam ka qumë si lësi, po ashtu edhe si ti. Je shkatën, pasta jam rapoj. Je i dashë, shumë të vlerësoj. Je i mirë, unë të njo. Ti e ndryshe nga unë këtë e kuptoj. Je ka që i bukur shokui, jem i ka që të bukur unë dhe ti. Qdo njëri prej nesh, ka taj shumë bukuri. Bravo! Come
jeni shumë të bukur, mo e dini? Po! Jeni shumë të mirë, na kënaqë, gjithë këto vjesha, gjithë këto dramatizime, gjithë këto kërcime. Tani i ka ardhë radha një kërcimi shumë të bukur. Valsi ton të dashur. Zgjidhni partnerët tuaj. Në celebrimit të fëmijëve. Thank you.
emocione, por është momenti më i bukur i festës. Ku, në këtë moment, fëmijët do të certifikohen me një certifikat, kur mbyllin me sukses grupin parashkollor. Unë dua t'i uroj suksese për në klasë të parë, dhe një falenderim shumë të madhë, që ju prindër bët, që ne si mësuese, unë dhe Gerta të ishim mësueset e para për fëmijët tuaj. Përveç se mësuese, unë jam dhe mamaja e djalit tim, dhe dua ta nis me certifikatën e parë. Ari Stereopulo! Bravo! Urojmë shumë suksese! Radhën e ka dhe shumë sukses i urojmë Kaltrës. Bravo Kaltrës. Matiasi. Bravo Matias. Suksese. Mateo. I urojmë shumë sukses e Mateo. Melina. Sukses e Melina. Vazhdon Emi. Sukses e Emi. Për Aiselin. Dhe një sukses e përsëri për Aidenin. Le ta nisim me të bukurën Daisy përsëri. Hajde, më ishte gati për në klasë të parti. Na, do shkosh në klasë të parti. E Juanës. I urojmë sukses e Dariusit. Sukses e Darius. Le t'i urojmë sukses e Evjas. Sukses e Evja. Urojmë sukses e Luersi. Sukses e Dr. Luqi. Ti urojmë sukses e të voglës Dajza. Sukses e për Super Leon. Samuelin. Suksese për Marielën. Suksese Mariela. Suksese për Sofin. Suksese Ani. Tani. Suksese për Arditin. Suksese Ardi. Dhe suksese për Jorgjicën. Suksese zemra më vëtë. Të do lëshojmë të lumbacit kur të totë mësus, ja? Mësus, ja?